protestat në 29 dhe 30 qershor të kundraligjshme, kushtonon zgjedhjet 1 deri në 5 vite burg. Protestat apo tubimet në datën 29 dhe 30 qershor janë të kundraligjshme dhe të dënueshme nga ligji penal, kështu është prehur drejtori rendit publik, Albert Dervishaj, në një deklarat për masat e mara nga policia gjatë procesi zgjedhor. Dervishaj tha, çdo organizim dhe zhvillimi tubimeve dhe protestave në datat 29 dhe 30 qershor 2019, data që korespondojnë me periudhën e heshtjes zgjedhore, janë të kundraligjshme dhe të dënueshme nga ligji penal, pasi konsiderohen vepra penale të cilat prekin dhe cënojnë të drejtat kushtetuese dhe ligjore të zgjedhësve apo personave për të ushtruar të drejtën e votës, të parashikuara në kreun 10 të kodit penal. Sipas dispozitave të këtij kodi, këto vepra penale kanë si mas dënimi ato me burgim nga 1 deri në 5 vjet. Po ashtu, Dervishaj tha se në ditën e zgjedhjeve ndalohet grumbullimi personave përpara qendrave të votimit. Gjithashtu, në vendimin e KQZ-s numër 498, datë 24/6/2017, përcaktohet se gjatë ditës së votimit nga momenti hapjes së qendrave të votimit në orën 7 deri në momentin e mbylljes së tyre në orën 19, ndalohet qendrimi, grumbullimi apo çdo veprimtari tjetër e personave të cilët nuk janë parashikuar nga neni 110 i kodit zgjedhor në objektet ku janë vendosur qendrat e votimit, oborret, korridoret apo përpara hyrjes në objekt ku janë vendosur qendrat e votimit. Sqaroi se policia shtetit, në përmbushje të detyrimeve të përcaktuara në kodin zgjedhor, me udhëzimin numër 7, datë 23/3/2009, për detyrat e policisë së shtetit dhe forcave të ushtrisë në zgjedhje, i ndryshuar, sikurse u tha më lart, ka planifikuar masat për ruajtjen e sigurimit në objekteve zgjedhore, ruajtjen e rendit dhe sigurisë publike në territor, ndërhyrjen për rivendosjen e rendit publik e të tjerë, sipas kërkesave ligjore dhe procedurave standarde të miratuara.